Atentat kryebashkiaku të Tiranës Edi Rama brenda në shtëpinë e tij. This protest follows 2 months of peaceful protests in front of the Prime Ministry. Unë sa po isha bërë Ministrë Kulturë, në kafenen e Akademisë Arteve, ishte ardhur shkrimtarja famshme Suzanne Sontag, figurë që realisht është erëzakonshme, por që në tavolinë ishte edhe më erëzakonshme. Cili është roli i intelektualit? Është që ndroj një pangazhuar si antipushtet, apo është që në moment saktuar të kalojnë kranë tjetër dhe të bëjë që gjëra të ndodhin? Është që të thotë çfarë nuk ecën, apo është që të thotë dhe si mund bëhet, apo dhe ta bëja dhe konkretisht? Çfarë do bësh ti tha si ministër kulture? Cila është gjëja që ti ke dëshirë të bësh si ministër kulture? I thash un kam dëshirë tash të hap kineman e parë në Shqipëri mbas kaq vitesh që s'ka asnjë kinema. Ajo hapi sytë se imagjinonte dot që kishte kinema. Dhe unë i shpjegova historinë se si u mbyllën tëra kinemat dhe Suzanne më tha mua dhe u drejtua gjithë tavolinës, nëse unë do të kisha mundësinë tha që Alia punon që bëj, ti lija librat e mi dhe angazhimet e mia intelektuale. Do të kosht hapur një kinema në një qytet pa kinema, unë pa dyshim që do merresha me hapjen e kinemas. Dhe kam kujtuar fjalët e saj kur u hap kinema e parë, sot duket një gjë hiç, dhe në fakt një gjë hiç është në raport me që ndodh rreth rrugës. Asnjëherë nuk e kam përjetuar në një ekspozit kolektive apo personale, asnjëherë nuk kam përjetuar emocionin që përjetova kur pash bashkëqytetarët e mi të hynin në një kinema dhe të shikonin një film si të ishin jashtë shtetit. Dhe ja, kjo është. Tani, se kush vlen më shumë, është e kota për një debat. Njëse cila nga gjërat ka vlerën e vetë, mjaftë që njeriu të jetë i vlefshëm. Si osoma, që peri kënë në cellfonë, ki trap me pijoma, ki la vjenë së proma. Krimi, krimi, droga, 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 krimi, krimi, mafia, mafia, droga, droga, krimi, krimi. Po them që kush pin kokain, kruat dhe nëzijet. Gjep zi si Obama, rima olm si Osama, që peri kënë në cellfonë, ki trap me pijoma, ki la vjenë së proma, ki ndë bolë si alosa. Mas një fitorje të mrekullueshme të ekipit tonë kombëtar dje kundër Greqisë. Flagjohen e kampionit. Më pas kombëtari është pritur me një ceremoni të veçantë në kryeministrik. Të nisim me njëherë punën për ndërtimin e arenës kombëtare në Tiranë. Rreth e qark pallatit të Ramës, te rruga Muhamet Gjollesha, por pa gjetur ende plumbat apo gozhojat. Dollar po tani, dakor. Mos e jep dorë gjë, siç e kanë dollar, siç e kanë euro. 77 janë 42. 77 Ah, Mori Edi Rama. Për çfarë mendoni në këto momente? Për pyetjen tjetër. 49 plus 36. 49
plus 36 bëjnë 95. Bëjnë mëngjes moral ton telefon. Ju ankova për lotët. Prapë 7 vjet. Nga 7 milion po e marrim euro, po ta jap me fal me Mirëmbrëma Edi Diareja. Loto! Loto! Leo, do ta shikosh? Ta shikojmë fytyrën e babagjyshit kush është? Çmimi i suksesit. Për çmimin e suksesit, ndoshta do nuk do ishte keq ti referohesha shprehës legjendare të Churchillit, që thot blood, sweat and tears, gjak, djersë dhe lotë. Du me ti për tre kopila gjusë si Eddie Ram, Don John, a.k.a. Tony Montana. Jam duke zbritur në aeroport Skorpionsat, dhe unë duhet i presë, sepse jam pjesë e paketës tonë për rinjim, ndërkohë që paketa e Partisë Demokratike ofron Shpëtim Roqin në gitarë solo. Më tani ti dhe voton? Po. A, që ke mrekulli? Wow. Dhe më kotë me të pytë për kë voton, apo së? Në që sa dhe shtosh, a nësë pysim për kë voton, në? A nuk pysim, jam jo, më të thashme. Jo, ishte... Në që ta Tironës bardhe dhe blu, dhe më kuptohet për kë votojnë, po. Nuk jam një njeri politikë, nuk kjo në e fusha politike e fare, po ku vjen zhjidje, do shofa i që mendoj unë që bon punë, atë më pratej dhe votoj. Emri nuk e të më ndote, Dani. Edi Rama! Jeme, ose nuk, adhe ne nuk kemi në një interes shumë të veçantë. Asnjë arsye që dikush të marrë mundimin dhe të vendosit dylbit dhe pushën me dylbit dhe shpistime, përveç se arsyes që unë merë me politik dhe dikujt kjo nuk i pëlqen. Është këmgullës në punën e vetë, është i shkon gjërave deri në fund. Cry on my own, me and my bottle, these are the things I... Ka ndëruar jetë në moshën 82 vjeçare Aneta Rama, nëna e kryeministrit Edi Rama. Ka filluar të flasë për Anetën si enveri për Anen. Me ju që ka ndodhur? Ke ndëruar për shumë mund të bëheshit një astronaut, ose nuk e di, cila mund këtë që në ndra profesionale juaja në moshën? Doja pa tjetër të mesha me sport. Doja të besha basketbolist. Nuk e di pse më e kisha shumë të fortë këtë dëshirë në atë kohë. Astrid Zaganjori, Gaz Çaçi, Sander Damo, Sabri Rustemi dhe Edi Rama dhe Piro Papa ishim qendrat e ekipit kombëtar. Mos ha mut map. Kur të thash që do vi do marrni aty fëmishat e mia, policia më kërcënove mua, më the hajdeni, provoni të vini se t'ja u tregojmë ne. Më the mua më. Se kemi qenë kolege dhe komshin bash. Lutem. Bravo djal, bravo! Ky është arti vërtet. On me dit que nos vies ne valent pas grand-chose, elles passent en un instant comme frânent les roses. On me
me dit que le temps qui glisse est un salaud, que de nos chagrins il s'en fait des manteaux. Pourtant quelqu'un m'a dit que tu m'aimes encore. C'est quelqu'un qui m'a dit que tu m'aimes encore. Serait-ce possible alors? Le destin se moque bien de nous, qu'il ne nous donne rien et qu'il nous promet tout. Paraît que le bonheur est à portée de main. Possiamo ikthura njëherë për tregun e frutës erzavateve, mund të shkoj. Një nga këto, nuk di se si ti quaj, sepse në Shkëravinë. Po. Fasule, korik, fasule, gusht, fasule, shtator, fasule, fetor, fasule, gusht, fasule, shtator, fasule, fetor, në nëndor dhe në jetor, hapësh korik, fasule, gusht, fasule, shtator, fasule, fetor, fasule, gusht, fasule, shtator, fasule, fetor, në nëndor dhe në jetor, hapësh. Është vërtet ky një hap, por a duhet ngaqemi ne me këtë hap kur shikojmë që Europa po shkon drejt procese të paimagjinuara dhe paparashikuara deri një vit më parë? Apo duhet kërkojmë edhe ne të integrohemi në këtë proces evropian? Së të foshi? Ma thej herë, ma thej. Vërtet është ma thej herë, po edhe unë s'morë vesh, të me thush, të ma thush shpesh. Dinke, ti me me zonka, s'kerka ki me di. Si do qoftë, ishte shumë më moderuar këtu se mbrëm në shpi. Ku zhvillohet debati i parlamentit tonë, familjaro katunar. Rofsh, moj grua, që më kurseve në sytë gjithë të shoqeve. Për të më larguar mua nga premtimet e mija elektorale, nga objektivat e punësime dhe nga vullneti për të shërbyrë qytetarëve, duhet më largojnë fare. Mos ekzistoj. Stop, make a pause, my drill, Rolls Royce, you know them boys, we shoot, no joke, pam pam bim me gjur. Mos luj me arma, jo. E po unë se kom frik, se që unë jam botrim. E sukses që pje, adresa e zak, për qa më kema jam asë shumë vap. Hata ulje bak zoni, mos asë shumë nalta, po të për që fi ma shendri e që ata. Bërë një bak vel, për jashtë të kësorit, vizet nga laboratori, jena zonë për shash me bajt pap, jam rrë dhe stak, të rrë dhe Të nuk kam besu të njerë, të nuk kam besu që tham. Të nuk kam besu një ditë do vim dhe kjetë të shkoj në lartë. Të nuk kam besu të njerë, të nuk kam besu që tham. Të nuk kam besu një ditë do vina dhe do jena në majtë. Të nuk kam besu të njerë, të nuk kam besu që tham. Të nuk kam besu një ditë do vim dhe kjetë të shkoj në lartë. Të nuk kam besu të njerë, të nuk kam besu që tham. Të nuk kam besu një ditë do vina dhe do jena në majtë. Me mua apo pa mua, me pes apo pa pes, është i majorancë e madhe shqiptarësh që duan dhe do ta ndryshojnë këtë vend. Sa dua të jem larg, larg në rëzitjes pa kufi, son të do këndoj për ju, ju që njini veç jesim. Kënga i ven gjithet larg, atje larg në qedim luk, ju o ju e më ndëgjoni, kënga ime është për ju. Ndra djekin njëra tjetrën, ndra tjo nuk kanë barim. Ju o ju e më dëgjoni, tek ju prejtë shpirti. Po më vlaj e bona, qa po thuti, e bona pra.